Ditën e hënë asnjë prej avokatëve në Shqipëri nuk do të dalë në punë. Vendimi është marrë nga Këshilli Drejtues i Dhomës Kombëtare të Avokatëve për shkak të ndryshimeve në ligjin për kontributet shoqërore. Nisma e re e qeverisë ka vënë një pagë referencë për këto profesione, prej 73.800 lekësh të rinj, çka u trefishon avokatëve pagesën mujore. Në shkresën e siguruar nga Vision Plus thuhet se ditën e hënë më datë 8 shkur 2016 do të bojkotohen në rang vendi të gjitha proceset hetimore dhe gjyqësore në çdo nivel gjykimi. Dita e bojkotit do të jetë vetëm fillimi i një procesi që do të zgjatet në varësi të reflektimit të shtetit. Nuk do t'i nënshtrohen bojkotit vetëm seancat që do të zhvillohen lidhur me masat e sigurimit personal. Dhoma avokatëve nënvison se ata të cilët do të kundërshtojnë këtë vendim do të konsiderohet shkelje e rëndë e kodit të etikës dhe do t'i nënshtrohen procedimit disiplinor. Pjesa më e madhe e avokatëve tashmë duhet të derdhin çdo muaj 9400 lekë të rinj kontribute shoqërore. Ata kundërshtojnë këtë nismë të Këshillit të Ministrave me argumentin se preket liria e profesioneve, pasi jo të gjithë marrin të njëjtën pagesë, ndërsa diferenca nga vendi në vend për pagesat është e ndryshme. Në VKM-n e saj qeveria ka lënë pagën e referencës më të ulët për avokatët që punojnë në zona të thella, 10.000 lekë më pak se për të tjerët.